Po. Dashur, dëgjoj. E para punës un kam garuar vetëm një herë në zgjedhje dhe ato kam garuar i vetëm kundër Ramës dhe kundër Berishës. Dhe kjo është arsyeja që nuk pata mundësi të hyja në parlament. Po të kisha hyrë në koalicion, do isha pjesë e parlamentit. Pra, gabim bora, kështu që ka thonë si mik. Shumë gabim, se ti e di si ndodhin politika në Shqipëri. Se që ishin koalicion, se do ishe zë i mirë aty në politikë. Një sekond, Erla, ta mbyll mendimin. Tani, jemi përballë një realiteti të një grupi i cili ka 2 vjet bën luftë për t'i marrë vulën Lulzim Bashës. Kur këta si marrin dot vulën Lulit, si do ja marrin vulën e kryeministrit Edi Ramës? Ta marrin me vulën, pra, hajdesh i vulën e. Ta kanë provuar çdo lloj formë. E kam thënë syri. Flas, un jam konkret në analizat e mia. Ha? Ja, u bashkuan këta, pas 3 javësh kanë kuksin. Zgjedhjet. Aslani e një mirë, po, kanë zgjedhjet. Në qovë se këta fitojnë kuksin, unë do i bëjë firje gjithve që të bashkohen. Në qovë se këta s'fitojnë do të asë kuksin, një bastion që e kanë pas historikisht, atëre si mund të mendosh që këta do fitojnë Tiranën, Durrësin, Elbasanin. Zgjedhje të ripërsëritur atë shpirë. Dhe me të drejtë... Një larkë Bruxelles, për kështin që nuk të më dhevem. Me të drejtë vim të qështja që ngritin e Ritanin. Sali Berisha ka 2 vjetë me Foltoren që i mbat një morali. Thot, leadershipin e mban shumica. Edhe partin e mban shumica. Tani, Sali Berisha për 2 vjetë e sa, me zërë kam bledh 10 deputet. Tani, kemi një gazbardh që për 24 orë bëri 23 deputet. Sali Berisha si takon të sot thonte, unë i mbama ti parimi, leadershipi opozitës është gazbardh.